Ishim sot për dëshmuar në lidhje me këtë çështje, por gjykata mori vendim që dëshmia ime dhe kolegëve të tjerë, të cilët kemi qenë prezent dhe jemi dëshmitar okular të asaj që ndodhi, të mos merresh në konsiderat për arsye procedurale. Unë thjesht thash uroj që gjykata e lartë ta vazhdojë dhe ta përmbyllë sa më shpejt pavarësisht taktikave zvarrice. Faleminderit.